Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në ABC News dhe un jam Juli Krisafi. Do ta nisim këtë edicion me një lajm sportiv. Ka nisur në këtë çaste ndeshja kombëtare sonë me Suedin pas humbjes 3-0 kundër Kilit të Premten. Silvinho ka vendosur të marrë masa për miqësorën e 2 të marsit. Trajneri kombëtarës Kuqezi ka besuar Armando Brojës nga minuta e parë, ndërsa ky mund të jetë shansi i fundit për sulmuesin përpara Euro 2024. Ndryshime në formacion ka edhe në repartet e tjerë, kështu vendin e Hysajt në krahun djathtë të mbrojtjes e ka marrë Balliu, ndërsa një vend titullari në mesfush do të ketë edhe Laçi. Kjo do të thotë se Silvinho ka ndryshuar edhe modulin nga 4-3-2-1 në 4-3-3. Për ta bërë më të thjesht, tekniku Kuqezi me aktivizimin e Laçit ka shtuar forcat në mesin e fushës. Drafti për amnistin penale mund të votohet në parlament javën e ardhshme. ABC News ka mësuar se majoranca do të heqë dorë nga ulja e dënimit për të dënuarit nga gjykata e posaçme. Partia Socialiste pranon zgjerim amnistie për protestuesit e opozitës për shkatrim prone, por jo për ata që kanë kundërshtuar dhe dënuar policë. Produkti i pari paqes parlamentare instaluar së fundmi në parlament mund të jetë lirimi i mbi 600 të burgosurve. ABC News ka mësuar se majoranca dhe opozita i janë duke përmbyllur një negociat, në mënyrë që amnistia penale të miratohet në seancën më të parë parlamentare, e cila do të jetë në 4 prill. Grupi i punës, i përbër me 3 antarë nga PS-ja dhe 3 nga PD-ja, i cili u ngrit për të kujdesur për reforma dhe ato ligje që kërkojnë konsensus patjetër, do të punojë për të mbyllur së pari këtë çështje. Burimet pohojnë se Partia Socialiste ka hequr dorë nga një nenjë amnistisë, i cili i ulte me një vit dënimin burrave të hetuar nga spaku dhe me një vit e gjysmë grave të kësaj kategorie. Kjo kënaq të gjitha palët të opozitës, të cilat përfshirën e kësaj klauzole e konsideruan një favor për zyrtarët e korruptuar. Nga anë tjetër, majorata do të kënaqë pjesërisht opozitën edhe për një kërkesë të dytë, atë të faljes së protestuesve të saj. Në dokumentin që ngecën seancë plenare për mungesë votash, PS kishte pranuar të falte vetëm ata protestues që ishin proceduar për tubim të paligjshëm, por jo ata që kishin shkatëruar pronat apo kishin kundërshtuar forcat e policisë. Opozita pretendoi se shumica e njerëzve të saj ishin në gjykim apo të dënuar kryesisht për këto vepra dhe kushzoi votën vetëm nëse protestuesit e saj do të faleshin. Tashmë Partia Socialiste është gati të lëshoj pe edhe për këto vepra, kryesisht për rastet kur dëmi nuk ka qenë i madh, por nuk është gati të falë protestuesit që kanë dhunuar policët. Fryma e re komunikimit mes dy grupeve më të mëdha parlamentare tashmë jep shpresë për finalizimin më në fund të këtij procesi. Ilir Meta rikonfirmon krizën e tij të besimit në marrëveshjes së Gazmend Bardhit me Shumicën, ai thotë se nuk mund të negociohet diçka që ta jep kushtetuta, duke i referuar komisioneve hetimore parlamentare, në një shenjë tjetër se dakordësitë me Ramën për të janë pazare. Ilir Meta rifreskon sulmin e ashpër personal ndaj Lulzim Bashës. Ndërsa kryesia e kuvendit zinte nga hyrit e daljit e socialistëve dhe negociatave me Gazmend Bardhin, Ilir Meta ka mundur të shoh vetëm në distancë. Si që duket, kryetari i partisë së Lirisë, aleati kryesor i rithemelimit të Sali Berishës, nuk ka qenë pjesë e dakordësisë që u arrit mes dy palëve dy javë më parë. Qëndrimi i partisë Lirisë është se me të drejtat që kushtetuta i jep opozitës, nuk ka asgjë përse të negociohet. Ai nuk shprej një qëndrim të qartë, as proja, as kundër për çfarë është arritur, edhe pse dy deputetë të tij janë pjesë e strukturave parlamentare që janë ngritur nga ajo marrëveshje. Petrit Vasili te Komisioni i Shëndetësisë dhe Erisa Xhixho te Grupi i Punës për Reformat. Në parlament, marrëdhëniet dhe kontaktet me opozitën i mban kryesisht zoti Vasili, por situata në parlament për ne vazhdon të jetë tepër e rëndë. Është një situatë e shkaktuar nga Edi Rama. Partia e Lirisë ka vetëm një sfidë, të mos tradhtoj veten. Nën kryetari i Partisë së Lirisë Petrit Vasili, siç duket, është i deleguar i Metës për të mbajtur kontaktet me rithemelimin e Gazmend Bardhin,
që para rikthimit në Selin Blu e akuzon të metën si financues i foltores së Berishës. Por tashmë që gjërat kanë ndryshuar dhe Meta vazhdon të jetë aleat i grupit ku vet Bardhi bën pjesë, kreu i Partisë së Lirisë deklaron distancë prej tij. Partia e Lirisë ka një hierarki të shkëlqyer për fajësimi politik. Por kur vjen fjala tek Lul Zimbasha, Ilir Meta tregohet i pakursyer. Gjithë e dinë se kush është pazarxhiu, e kanë ball. Sa e takon pasaj vjetër trinj, ajo e thash edhe njëherë tjetër, sa do të lyen flokët, nuk ka asnjë rini atje ku shkëlqen vetëm mashtrimi. Gjykata e apelit të posaçëm refuzoi kërkesën e ish-kryeministrit Sali Berisha për të marrë pjesë në seancat parlamentare në kuvend. Për avokatët mbrojtës që kërkojnë lirimin e ish-kryeministrit nën hetim për korrupsion, ky vendim i apelit është në vazhdën e skenarëve për djegjen e mandatit të deputetit për Berishën. Fillimisht prokuroria e posaçme refuzoi kërkesën e Berishës për të marrë pjesë në seancat parlamentare me argumentin se masa e arrestit shtëpiake pengon atë të ushtrojë detyrën në kuvendin e Shqipërisë, njësoj si çdo qytetar tjetër që e pengon të shkojë në punë. Pak ditë më parë, ish-kryeministri është drejtuar me një rekurs gjykatës së lartë. Dhe me gjithë marrëveshjen e arritur, demokratët ju rikthyen sërish kërkesës së vjetër për të hetuar mbi fluturimet e Ramës jashtë vendit. Gazmend Bardhi i ka kërkuar zyrtarisht informacion drejtorisë së shërbimeve qeveritare për udhëtimet e shefit të qeverisë. Ditën kur gjykata i mohoi sërish Berishës mundësinë për të rikthyer në kuvend, opozitarët rikthyen një kërkesë e tyre të vjetër. Gazmend Bardhi i është rikthyer akuzave që bënte dikur Berisha për fluturimet me charterit të kryeministrit Rama, duke kërkuar dhe komision hetimor për këtë. Pas marrëveshjes dhe dakordësisë për të diskutuar nisma ligjore të rëndësishme, kreu i grupit parlamentar i shumicës së deputetëve demokrat i ka nisur shkresë zyrtare drejtorisë së shërbimeve qeveritare për t'i vënë në dispozicion listën e plotë udhëtimeve jashtë vendit të kryeministrit. Nga shtatori kur nisi të drejtojë qeverinë deri në fillim të këtij muaji, pra për të gjitha vitet e Ramës në qeverisjen e vendit. Bardhi kërkon koston e secilit udhëtim dhe marrëveshjen me shoqërinë Air Albania dhe listën e udhëtimeve të kryera në kuadër të kësaj marrëveshjeje dhe kostot e tyre. A është kjo një kërkesë pjesë e marrëveshjes së bërë mes dy palëve më 12 mars? A do të shkojnë më tutje demokratët duke i rikthyer kërkesës për komision hetimor për udhëtimet e kryeministrit, tashmë që janë ngritur dy të tilla? Ndoshta kjo do të marrë përgjigje pas dy javësh, kur sipas ligjit kërkesa e Bardhit do të duhet të marrë përgjigje. Pas arrestimit të Belerit edhe kryetarin e detyr i bashkisë Himarës përfundon në burg për shkak të problemeve me ligjin. Himariotët kanë frikë se shumë investime do të mbeten pa përfunduar. Ata shprehen të shqetësuar dhe thonë se qyteti ka nevojë sa më parë për një drejtues që të marrë frenat në dorë në prag të sezonit turistik. Punimet në Himar po vijojnë, edhe pse qyteti prej të shtunës, ditë kur arrestuaj Rogogoro, kanë mbetur pa kryetar. Në disa rrugë po kryhen ndërhyrje në mënyrë që qyteti të jetë gati për të pritur vizitorët në ver. Rreziku i mbetjes së punëve në mes në prag të sezonit është meraku i himariotëve, një pjesë të cilëve mbahen me turizmin. Kemi pak frikë sepse i kanë lënë punët përgjysëm, rrugët janë prishur, turizmi afron. Kushdo që të jetë se kemi problem, edhe me këtë që kemi pasur shumë i mirë është treguar me ne. Edhe me atë që do vi prapë nuk e di se si do jetë, po të jetë një që të na drejtoj, të kemi një turizëm sa më të mirë. Thonë se pa kryetar, problemet e qytetit do të jenë vështirë të menaxhohen dhe zgjidhen. Himara ndodhet është si një trup pa kokë. Nuk kemi as kryetar bashkie, njerëzit janë të revoltuar. Neve jemi si ajo kosheria pa mbretresh. Nuk kemi më qeveri, nuk ka asnjë gjë. Distancohen nga çështjet politike dhe ato të drejtësisë. Ajo çfarë kërkojnë është një drejtues që të dëgjojë shqetësimet e tyre dhe të zhvillojë qytetin. Asnjëherë nuk jam futur në çështjet e drejtësisë, është shumë e ngatrueshme. Në krye të punëve të të gjithë qarkut prej ditësh është vendosur Vangel Tavo, një emër i pëlqyer edhe në Athinë. Himariotët për të ndajnë qëndrime të ndryshme. Po të ketë një drejtues të mirë që ta zvendësoj, s'ka ngash. Nuk ka për ta marr kur i marr Vangel Tavo, nuk është himariot. Jorgogoro, kryetari në detyrë, u arestua të shtunën në Dhërmi,
Me dyshimin e tjetërsimit të pronave në jug të vendit. Hetimet për të nisën pas kallëzimit në SPAK të Fredi Belerit, kryetari të zgjedhur nga Himariotët tetorin e vitit të shkuar, i cili po ashtu është pas hekurave prej gati një viti. Mjekja e sanatoriumit, Alma Cani, emërohet drejtoreshe QSUT-s. Ajo u prezentua nga Ministri e Shëndetësisë para stafit të QSUT-s. Ish drejtoria Albana Fico u largua nga kjo detyrë që mbante prej vitit 2021. Shkak dyshohet këtë qenë zjarri që përfshiu urgjencën e re të qendrës spitalore në 11 shkurt. Alma Cani ish drejtoresha e re qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Ish në drejtoresha teknike, njëkohësisht shefe e reanimacionit, në spitalin Shefqet Ndroqi në kryeqytet, u prezentua me shefat e shërbimeve të spitalit më të madh në vend, nga Ministria e Shëndetësisë Albana Kociu. Para prezentimit, Ministria Kociu e arsyetoi kështu ndryshime në drejtimin e qendrës spitalore Nën Tereza. Zëvendësimi i drejtoreshës QSUT-s u bë për t'i dhënë një impuls më të madh qendrës spitalore universitare Nën Tereza për të shtuar ritmin dhe për të vazhduar me punët e mira në këtë qendër spitalore. Ministria Kociu shmangu përgjigje nëse lirimi nga detyra i Albana Ficos kishte lidhje me zjarrin që më 11 shkurt ra në një dhomë teknike në bodrumin e urgjencës së sëmundjeve të brendshme dhe menaxhimin e situatës pas tij, por renditi si punë të parë të drejtueses së re të QSUT-s Alma Cani kthimin në funksion të plotë të urgjencës. Sa më shpejt do të vihet në funksion, jemi duke punuar intensivisht, ashtu si që theksova, pika e parë në rendin e ditës të agendës punës drejtoreshës së re do të jetë pikërisht rehabilitimi dhe kthimi në normalitet, por do duhet ta theksoj që nuk është ndalur në asnjë moment shërbimi ndaj qytetarëve dhe shërbimi po merret në të gjithë strukturat spitalore, duke treguar edhe një herë që sa mirë kemi bërë që kemi investuar dhe kemi shërbime që ofrohen edhe në qendrën spitalore Shefqet Ndroqi, por edhe në Spitalin Universitar të Traumës, gjithashtu edhe në urgjencën e QSUT-s puna po vijon normalisht në pjesën që është dëmtuar nga zjarri ne po punojmë intensivisht. Albana Fico drejtonte spitalin më të madh në vend prej dhjetorit të vitit 2021. Fico u emërua drejtoreshe qendrës spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë pas drejtimit të Institutit të Shëndetit Publik në vitet e vështira të pandemisë së COVID-19. Policia e Durrësit arrestoi 7 persona të cilët qëllonin me Kalashnikov në kodrat e fshatit Hamallaj dhe videot i publikonin më pas në TikTok. Gjatë operacionit për ndalimin e tyre, efektivët sekuestruan 2 armë Kalashnikov dhe 500 fishek luftarak. Fotot dhe videot e postuara në TikTok, ku qëllonin me një armë zjarri pa leje, u kushtuan lirinë 7 personave në Durrës. Efektivët arestuan në flagrancë Njazi Sulën dhe djalin e tij Milin Sula, banues në fshatin Rushkull, të cilët po përgatiteshin për të kryer qitje në kodrat e fshatit Hamallaj. Babe Bira akuzohen për veprat penale mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Në prangë janë vënë edhe 5 adoleshentët: Klivan Pepkolaj, Kladi Jaku, Aurel Toshi, Andi Hajdar Kolaj dhe Elios Toshi, banues në Tiranë, ndaj të cilëve është ngritur vepra penale mos kallëzimi krimit. Po për këtë vepër ka nisur procedimi edhe për një 17 vjeçar. Gjatë operacionit, policia zbuloi dhe sekuestroi 2 armët e zjarrit, 2 krhëra, rreth 500 fishek luftarak, 8 celular dhe 2 automjete. Për operacionin reagojnë Unitet Sociale dhe Ministri Taulan Balla, i cili kërkoi nga policia angazhim maksimal për evidentimin dhe goditjen e rasteve të armbajtjes pa leje nga të rinjt. Turizmi solli mbi 4 miliard euro shtesë në buxhetin e shtetit vitin e shkuar. Banka e Shqipërisë publikon shifrën e suksesit dhe thotë se të ardhurat nga turistët janë më të larta të regjistruara në 5 vitet e fundit, ndërsa janë dyfishuar në krahasim me 2019-ën. Këtë vit pritet rritje e mëtejshme e numrit të turistëve në vendin tonë. Turizmi po transformohet një ndër sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë kanë konfirmuar se gjatë vitit 2023 të ardhurat nga turizmi arritën në 4.1 miliard euro. Kjo është shifra më e lartë e regjistruar në 5 vitet e fundit, ndërsa nëse e krahasojmë me nivelin e të ardhurave në vitin 2019,
që konsideroi më i mbari për turizmin, pothuajse janë dyfishuar. Gjatë vitit të kaluar, Shqipëria priti mbi 10 milion turistë të huaj, ndërsa gjatë këtij viti pritshmërit janë për rreth 13 milion. Kjo parashikohet të sjellë edhe më shumë të ardhura për ekonominë shqiptare, nisur edhe nga fakti që qeveria po punon për formalizimin e strukturave akomoduese. Nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, vërehet se shërbimet e udhëtimit u mbyllën me suficit prej 376 milion euro, kundrejt atij prej 226 milion eurosh një vit më parë. Kjo ecuri është kryesisht pasojë e rritjes së fluksit të udhëtarve. Gjatë 3 muajorit të 4-2023, vetëm eksporti i shërbimeve të udhëtimit i ka siguruar ekonomisë vendase rreth 958 milion euro. Nga ana tjetër, udhëtarët e rezident shqiptar dhe të huaj të cilët kanë udhëtuar jashtë vendit kanë shpenzuar vetëm 582 milion euro. Banka e Shqipërisë parashikon që sektori i turizmit do të ketë ndikime edhe në rritjen ekonomike përgjatë këtij viti, ndërsa shërbimet konsiderohen një ndër sektorët që do të japin kontribut në uljen e papunësisë në vend. Shqipëria ka tërhequr vëmendjen edhe si një destinacion për turizmin rural. ITB Berlin News, media zyrtare e panajirit të Berlinit, ku vend ynë u përfaqësua me sukses disa javë më parë, shkruan se Shqipëria është një vend me potenciale të mëdha për vizitorët në kërkim të aventurave natyrore. Bukuritë rurale të Shqipërisë, një vend ku natyra ka shumë për të ofruar. Kështu nis artikulli i ITB Berlin News, media zyrtare panajirit të Berlinit që e cilëson turizmin rural në Shqipëri si një destinacion i pasur me potenciale të mëdha për vizitorët në kërkim të aventurave natyrore. Për te i bregdetit Magjepsës dhe pasurisë thesareve historike e arkeologike, Shqipëria ka një numër të madh zonash të mbrojtura natyrore që e bëjnë atë një destinacion ideal të turizmit rural. ITB Berlin News shkruan se Shqipëria ofron potenciale të mëdha për turistët që kërkojnë aventura natyrore, si hiking dhe rafting në lum, ndërsa një e treta e territorit të vendit përbëhet nga male, lumenj dhe pyje. Në shkrim theksohet se Shqipëria është një destinacion për të zbuluar, duke marrë si shembull lumin Vjosa, lumi fundit i egër në Europë i cili u shpall së fundmi par kombëtar. Ndërsa theksohet se kombinimi llojeve të ndryshme të atraksioneve dhe lëvizja midis qyteteve, bregdeti dhe zonave natyrore nuk është e vështirë. Vizitorët mund të arrijnë nga maja e një mali të mbuluar me borë në një nga plazhet më të bukura të Shqipërisë, vetëm në pak orë. Shqipëria priti 10.1 milion vizitor vitin e kaluar dhe i nisi 2 muajt e parë të vitit 2024 me 55% më shumë turistë të huaj në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Ish ushtarakët kërkojnë rikthime në funksion të bazës ushtarake detare të Shëngjinit. Në 50 vjetorin e krimit të saj, ata thonë se kjo bazë është shumë e rëndësishme në mbrojtjen e kufive tanë detarë. Ish ushtarakët të cilët kanë shërbyer në bazën e Shëngjinit kërkojnë rikthimin në funksion të saj. Ata thonë se ajo është e rëndësishme për mbrojtjen e kufive detar. Unë nuk them që ishim si bazat amerikane, si bazat italiane e tjerë, po për ne ishe vërtet që bazë e rëndësishme. Sa e sa për shfrëzuar këto objektet në toksore, këto janë objektet në toksore që tujtë kër i kanë pa, janë habit. Mjafton pastrohet, rregullohet, ajo pjesa ashtu të vjen nga dëshmëria ato mjetet nimse. Si pas tyre, baza ushtarake detare nuk ka nevoj për shumë investime. Ndërtesat janë gati, ndërsa nevojiten vetëm mjetet dhe personeli. Për mua është e domosdoshme të ketë forcë mbrojtëse edhe bazat qëndrojë si bazë. Gjithë asë i gjanë nuk i mungan. Ka fortifikime, ka ambientet, ka bankinat, ka portilet e gjitha gjërat i ka. Ky fund marsi shënon 50 vjetorin e ndërtimit të bazës së Shëngjinit. Kundër admirali Adnan Agastra thotë se ky moment është i rëndësishëm për të kujtuar dhe vlerësuar ata që kanë dhënë kontribut. Historia është pjesë e të ardhmes. Nëse ne harrojmë historinë, atëherë ne nuk do ndërtojmë të ardhmen shëndosh. Për të kujtuar sakrificën e ushtarakëve, Pierre Indreu, kryetari i Bashkisë Lezhë, njoftoi hapjen e një muzeu me element nga kjo bazë.
që t'i japim më shumë vlerë dhe mos t'harrojmë gjithatë mund e sakrificë që është vendosë në themelet e këtij qyteti. Në 50 vjetorin e ndërtimit të bazës ushtarake detare në Shëngjin, u vendos busti Marinari në sheshin që do të mbajë të njëjtin emër. Katër autorët e sulmit terrorist në një sallë koncertesh në Moskë do të qëndrojnë në qeli deri në 22 maj. Ata dolën para një gjykate në Moskë me shenjat të dukshme të dhunës fizike. Dy prej tyre pranuan krimin dhe thanë se ishin orientuar të vrisnin sa më shumë civil. Një nga autorët dëshmoi se ishte paguar 5000 euro për të kryer sulmin. Katër personat akuzuar për organizimin e sulmit në sallën e koncerteve në Rusi që vrau 137 persona. U paraqitën para një gjykate në Moskë të dielën. Gjykata urdhëroi që autorët e sulmit terrorist, të cilët janë shtetas të Tadzhikistanit, të mbahen në paraburgim deri më 22 maj. Njëri prej tyre që u sol në sallën e gjyqit me një karrocë duke thuajse i pavetdijshëm për gjatë seancës. Edhe të dyshuarit e tjerë kishin shenja të dhunës fizike. Të gjithë u mbajtën në një kabinë të veshur me panel xhami dhe ruheshin nga policia e maskuar gjatë kohës që ishin në gjykat. Në videot e publikuara më herët në rrjetet sociale dëgohet teksa njëri prej autorëve të këtij sulmi terrorist thoshte se ishte paguar 5000 euro për të kryer sulmin dhe direktiva e vetme ishte që të vriste sa më shumë civil. Të dyshuarve ju është ofruar përkthyes pasi mbërritën në sallën e gjyqit të përgjakur dhe me fytyrë të enjtur. Hetuesit theksuan nevojën për të ruajtur fshehtësinë e hetimeve dhe sigurinë e pjesëmarrësve dhe të afërmve, kur kërkuan që seanca dëgjimore të mbahej me dyert të mbyllura. Një deklaratë e gjykatës tha se dy nga dyshuarit e pranuan fajin e tyre për sulmin, pasi u akuzuan në seancën paraprake. Gjykata e qarkut Basmanit Moskës akuzoi zyrtarisht katër burrat me moshë nga 19 deri në 32 vjeç për kryerjen e një sulmi terrorist në grup. Kjo vepër penale parashikon një dënim maksimal me burgim të përjetshëm. Këshilli i Sigurimit në Kombet e Bashkuara ka miratuar një rezolutë që bën thirrje për armpushim të menjëhershëm në rripin e Gazës deri në përfundim të muajit të shenjtë të Ramazanit, pra për dy javë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin e vetmja që abstenoi për rezolutën e cila, siç tha shtëpia e bardhë, nuk dënon Hamasin. Qëndrimi i Washingtonit zemëroi Izraelin që priste një veto amerikane dhe bllokim të rezolutës. Këshilli i Sigurimit në Kombet e Bashkuara ka miratuar një rezolutë që bën thirrje për armpushim të menjëhershëm në rripin e Gazës deri në përfundim të muajit të shenjtë të Ramazanit, pra për dy javë. Teksti gjithashtu kërkon lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të gjithë pengjeve që po mbahen me forcë nga grupi militant në Gaza. Rezoluta u hartua dhe u paraqiti në Këshill nga 10 anëtarë të përhershëm dhe u mbështet nga Kina, Rusia dhe grupi arab. Shtetet e Bashkuara refuzuan ta miratojnë atë, mirëpo zgjodhën që të mos vinin vetë. Por për çdo zhvillim të fundit ju mund të na vizitoni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe mund të na ndiqni në radio ABC 105 FM. Pas pak në orën 20 bën Real Story me Sokol Ballën, bashkë me ju takofshim nesër në orën 19. Mirupafshim.